إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى فالندرويم وتم بريتي نديم ده فالي كركويم صلوات ده سلامت تون يا درغيم داشوري تون محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, me lejen Allahut Azza wa Jall, vazhdojmë së bashku me një hadith kudsi. Hadithi i radhës me cilin do të ndalemi sonte, është hadithi të cilin e nxjerr Imam Buhariu dhe Muslimi nga Abu Huraira radiallahu anhu, i cili transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon Allahu azza wa jall. Pra kjo është një hadith i cili është shumë i shkurt, i cili ka fjalë shumë pak, megjithatë nëse në këto fjalë krijon bindje besimtari, punët dhe veprat e tij do t'jenë shumë të mëdhaje. Pra fjalë pak, mirë po, pun kërkohet shumë. Dhe është lehtë që të mbahet mend si hadith, mirë po, por në praktik atëherë varet prej se cilit prej nesh. Thot Allahu Azza wa Jall në këtë hadith kudsi. Anfik jabne Adam, unfik alejk. Anfik jebën e Adem, unë fik alejk. Pra është hadith, shumë i shkurt. Qka na thot Allahu Azza wa Jall neve në këtë hadith? Unë fik jebën e Adem. Jeb, shpenzo, o biri Ademit. Unë fik alejk, une do t'jap ti. Subhanallah. Allahu Azza wa Jall na drejtot neve. Allahu Azza wa Jall na thot neve, o biri Ademit, jep, se unë e ty kam e dhënë. Subhanallah. Me pas bindje të plot, me pas bindje 100%, që qashtu është, nëse jep, Allahu t'jep, a do kishte dikush që nuk do t'kishte dhënë. Po a dipse ngurojmë ne, dhe ndoshtë në shumë raste, s'mund t'japim, nga se dyshem, a thunë në realitet, Allahu do t'na jep. Subhanallah. Allahu thot, jep ti, une do t'jep ti. A kjo është një hadith i madh, i shkurt, mirë po i madh. Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an, wa ma anfaqtum min shay'in, fa hua ju khlifu. Qka do që jep ti për hirt Allahut, Allahu do t'a kthenate. Dhe asë njëherë nuk paksohet, asë njëherë nuk mangësohet pasuria për ndunja dhe për në akhirat. Allahu Azza wa Jall e sjell i shembullin në ati i cili jep për hirtë Allahut Azza wa Jall, kemethali habbetin embetet seba senabil. A i cili jep në rrugt Allahut Azza wa Jall, për gjdo gjo që jep është si kur ajo fara, si kur ajo kokra që ti e fut në tokë, prej saj dalin 7 kallin. Ti e jep një,
mas paku Allahu ta shpërblen me 7 edhe ma shumë. Atë farën që ti e mbjell në tokë, ajo është 1. Prej saj dalin 7 kalli. Fi kulli sumbuletin mjetu habbe. Në gjdo kalli, në gjdo deg, nga 100 kokra. Wallahu ju da'i fulli me njësha. Allahu ja shton edhe ma shumë, ja shumë fishon edhe ma shumë, ati që dëshiron. Nëse ti e jep 1, ajo kalon në 7, 70, 700 edhe ma shumë. Nëse jep njeriu, nëse jep për hir të Allahut azza wa xal, prej kujt? Min malillahi alladhi ataakum. Prej pasurisë që Allahu ta ka dhënë. Allahu ta ka dhënë. Allahu kërkon me dhënë. Nëse jep, Allahu të shpërblen për atë që ti e ke dhënë. Dhe Allahu ta shton edhe më shumë se sa ajo që ke dhënë. Subhanallah. Sa bujar është Allahu Azza wa Jall. Sa furnizues i madh është Allahu Azza wa Jall. Megjithatë ne ndoshta ngurojmë. Edhe pse alhamdulillah, sidomos në kohën e fundit, ata që ndihmojnë, ata që shpenzojnë, ata që japin, vetëm se shtohen. Alhamdulillah. Ata që ndihmojnë nevojtarët, ata që ndihmojnë fukarat, ata që ndihmojnë jetimat, me banesë, me shtëpi, me tokë, me ushqim, me çdo gjë që njerëz kanë nevojë. Gjdo herë ka njerës të cilët dalin në ndihë. Me gjithate, ne gëzohemi, alhamdulillah, kur tjere ndihmojnë, ne gëzohemi, po duhet gëzohemi edhe kur edhe në ndihmojnë. Alhamdulillah, tjere t'japin, kjo është mirë. Hala ma mirë është kur t'jep. Edhe ma mirë është kur edhe ti merë pjesë në ato projektet e mdhaja që janë duke u bën popullë, dhe duke u ndihmu njerës shumë. Kur gjithë mundohë ndihmen, është mirë. Edhe ai që nuk ka shumë, edhe ai që ka pak, ndoshtë edhe ai që ka nevoj, edhe ai që ka nevoj me marë, edhe ai ka nevoj me dhanë, edhe ai që ka nevoj me marë, te Allahu, edhe ai ka nevoj me dhanë, cili prej neve nuk ka nevoj për shpërblim, cili prej neve nuk ka nevoj për sevape, cili prej neve nuk ka nevoj që Allah t'i ashton, po aj që ka nevoj me marë, a ka nevoj që Allah t'i ashton, ka nevoj. Si shtohet bereqeti, bereqeti shtohet duke dhanë. Enfik, unfik alek. Jep ti, une do t'jep ti. Sa jep ti, t'jep shumë pak. Sa t'jep Allahu ti. Sa jep ti, sa t'jep Allahu, na japim pak, Allahu t'jep shumë. Me gjithate, kjo kërkon bindje, kjo nuk kërkon pasurit madhe. A disa milionera kanë dunjë që nuk t'a japin as një cent? A disa ka? A disa ka njerë që nuk e din ndoshta kufirin e pasuris tyre? Me bo mi thonë që ka nevoj filan projekti, filan jetimi, filan fukaraja, një loj operacioni, një loj... Valaj pun të ngushti kemi. Dhe me bo me njës, me të qajt, e shë që ajo është man kriz, se vetë e fukaraja. Kush jep? Jo ajo që kanë gjep. Ajo që kanë zemër. Edhe nëse ka pak, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në nxitin në hadithin e njohur, walau bi shikki temra, ruju, shpotoje vetë vetën, sa ma largë zjarit gjenemit, qoftë edhe me një gjysëm hurme. Që do me thonë kjo? Edhe ti që ki shumë pak, qoftë edhe me një gjysëm hurme. Dhe kjo shembull prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos flasim për diçka më të madhe. Sa është sot një paket hurme ti më marr? 1 euro e gjys, 2 euro. Gjysëm hurme, sa ban ajo? Sa cent? A secili prej neve e ka. Jep. Sidomos në Ramazan, sidomos në Ramazan, që shpërblimet janë edhe më të mëdhaja, jep për hir të Allahut azza wa xal. Fiton shpërblimin dhe gjithashtu Allahu azza wa xal e shumëfishon pasurin. Në një prej ajeteve Allahu azza wa xal kërkoi prej njerëzve borx. Subhanallah. Allahu azza wa xal në Kur'an, në një prej ajeteve kërkoi borx prej njerëzve.
jepi ti borgj Allahu në dunja, Allahu do ta kthen borgjin në ahiret. Prej cilës pasuri, prej pasuris që Allahu ta ka dhonë në dunja. Tha Allahu në Kur'an, Men dhe ledhi ju kridu Allahe kardan hasena. Kush është ai i cili i jep borgj Allahut Azza wa Jall. I huazon Allahut Azza wa Jall. Fejudaifahu lehu edhafen këthira. Allahu Azza wa Jall do t'ja këthen shumë fish ma shumë. Me dhon na por hirtë Allahut Azza wa Jall. Allahu do t'ja këthen dunja shumë ma shumë. Po edhe në akhirat. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një prej haditheve u betu. Pejgamberi Allahut, edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka nevojë për betim, çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na besë. Çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ajo është e vërtetë. Megjithatë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha tri gjëra. Ju betohem për to. Tri gjëra. Ju betohem. Kur të betohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk betohet se musliman se besojnë. Jo, çdo musliman e beson. Po betohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me tregu që kjo është më rëndësi. Të kesh sigurinë të. Mos dysho fare. Tri gjëra. Ju betohen. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk paksohet pasuria me sadaka. Rri rahat. Haroj atë punë, nuk paksohet pasuria me sadaka. Si e be nuk paksohet? Me logikën tonë paksohet. I ki 100 euro, mi dhonë 50. A e në ma shumë ma pak. Me logikën tonë të njeriut normal, pasuria paksohet. Me logikën e imanit, pasuria nuk paksohet. Dhe këte e din, ata që e kanë bo provë. Ata që e kanë shiju dhe kanë dhonë për hirtë Allahut Azza wa Jall, e din shumë mirë, a paksohet, a nuk paksohet. Ka dhonë pak, Allahu Azza wa Jall ta këthen, shumë fish ma shumë bile habitesh, ka erdhen gjithë këto. To vim prej të mirave të Allahut Azza wa Jall, betohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk paksohet pasuria me sadaka. Rri rahat, banu i qetë, ti jesh i sigurt, më kur mos të shkojë mendja ndonjëherë se mund paksohet. Jo, nuk paksohet. Nuk paksohet pasuria me sadaka. 2. Nuk i bëhet dikujt zullum për dikujt prej njerëzve. Nuk i bëhet zullum dhe ai ban sabër për hir të Allahut Azza wa Xhel, për vetë Allahu do ta ngrit. Të bëhet zullum, sidomos sot sa zulum i bëhen ndërmjet njerëzve. Të bëhet zulum dhe ti, ki mundësi të hakmirësh, po ban sabër, për hirë të Allahut Azza wa Jall. Allahu do të ngrit edhe ma shumë. Dhe 3, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë tretën që u betu, dhe që ndoshta në disa raste, ka kesh kuptim, ose ka kesh përdorim, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e zgjatë, dorën dikush për të lip. Ai cili lip, njeriu lip, muslimani mund të lip, nëse janë gjendja e tij, problemet e tij, kushtet e tij aq vështira saqë nuk ka zgjidhje tjetër. Normal, nuk duhet me lip, nuk duhet me zgjat dorën, po nuk lip dikush pa pas nevojë për vetë se Allahu Azza wa Xhel do t'ia shton fukarallok. Ai i cili lyp nga lakmia, ai ka kushte, elhamdulillah kalon, si kur shumica e njerëzve, mirë po, donë edhe ma shumë, lakmon dhe lyp atje, lyp atje, lyp atje, e shet që dikund japin, merë aty, merë, ndoshta i grumbullon ma shumë se sa që ka nevoj dhe me gjithate, lyp. Dhe kjo nuk është në regull, ai i cili i ka kushte, te dëvështira, është diçka tjetër. Në përgjithsi, muslimani nuk është mirë që ta shtrin dorën pa pas nevoj. E nëse Allahu Azza wa Jall i hap derën e fukarallëkut. Pra ai i cili jep nuk paksohet pasuria me sadaka. Dhe në një prej haditheve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi për një njeri, hadithin të cilin e transmeton gjithashtu Buhariu dhe Muslimi, thot një njeri duke ecë rrugës e pa një re në qell nga e cila erdhi një za.
Iski hadikat e fulan, shko edhe ujite kopshtin e filanit. Subhanallah, njëri u ecën rrugë dhe e dëgjon një za. Ujite kopshtin e filanit. U habit kë njëri me këtë za. Dhe eci deri sa e pa qajore undal mbi një kopsht dhe filloj që të bjen shiu. Dhe e pa një njeri aty i cili ishte duke e punu tokën dhe e pa bereqetin aty dhe tha, o ti filan, si quheshti, si e ki emrin? Tha filan, ai emri që e kishte dëgju atë zonin i cili vjen prej qielli. Tha pse, për çfarë arsye, çka duhet ti emri im? Tha emrin tënd e kam dëgju duke ardhë një za dhe duke thonë, ujitë e kopshtin e filanit. Çka është puna jote? Kjo nuk ndodhë rasisht. Allahu Azza wa Jall me qu shi special për tokën tënde, çka është puna jote? Tha tregoj, këtë tokë që Allahu Azza wa Jall qonë bereqet në te, e kam dajt një tri pjesë. Pasurin, bereqetin e kësaj toke, e kam dajt një tri pjesë. Pjesën e parë, pjesën e parë, jo pjesën e fundit. Në shumë raste na e kemi të fundit. Ato ushqime që mbesin, na e disa letja japin fukarave. Ato tesha që na janë vjetru të shpia, na me dy duri japin. Ato që kanë mbet, ato të fundit, jo jo. Pjesën e parë të bereqetit, tha unë e japë për Allah. Pjesën e dytë të bereqetit, e ndaj për familje. Pjesën e tretë bereqetit e kthej edhe njëherë në tokë që të vazhdojnë bereqeti për vitin e arshëm. Kjo është arsia dhe kjo është sekreti që Allahu Azza wa Jall qon bereqet. Allahu Azza wa Jall qon bereqet në çdo pasuri e cila jepet për hir të Allahut Azza wa Jall. Pra ky hadith i shkurt, ndërsa me domethënie të madhe që neve duhet na ngulitet në zemër, në mendje, dhe në praktikën e jetës tonë, se cili në basë mundësive ti, pra thot Allahu Azza wa Jall në këtë hadith kudsi, enfik jebne Adem, unfik alejk, jep o biri Ademit, do t'jap unë e ti, lusim Allahun Azza wa Jall, Allahut në ban prej atyre që japim për hirt Allahut, Allahut në ban prej atyre që në jep Allahu Azza wa Jall pasurit, bereqetshme dhe halal, lusim Allahun Azza wa Jall, gjdo kand i cili ka nevoj, Allahut të ndihmon gjendjen, gjdo njanit prej atyre që kanë nevoj, Allahut të alehcon, amin. Hajr, inshallah, para se të përfundem, inshallah kalem në dy pytje thjeshta dhe të lejta, inshallah, pasi ende jemi në pjesën e parë të Ramazanit. Ata të cilët kanë fol, nuk kanë përparësi. Pyetja e parë ka të bëjë me muajin Ramazan dhe thot në cilin vit është bë obligim agjerimi. Në cilin vit është bë obligim agjerimi? Agaxhi. Agjerimi obligim në vitin e 2 hijrit. Agjerimi është bë obligim në vitin e 2 të hijretit. Pra, përgjigja e gësaxhi është e sakt, inshallah. Atëherë, libri i takon, inshallah, gësaxhi. Allah është përblej. Dhe pyetja e dytë, e cila ndërlidhet me të parën, sa Ramazana i ka agjeru Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam? Ha? A te da nëmë? Ma sigurët? Ja. A, ka gjë? Nëmët. Cili o maj sigurët? Nëmët. Pegamberi sallallahu alaihi wasallam i ka agjeru nëmët Ramazanë. Po dhe tetë që është afër. Inshallah, pra ki liber, inshallah, i takon agës haqji tjetër. Inshallah. Pra, agjerimi albo farz në vitin e dytë të hijretit. Pegamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjeru nëntë Ramazana, inshallah mjaftem me kaq, walhamdulillahi rabbil alamin.